هي جنة وطاب نعيمها. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلي وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين وبعد. Allah na falenderojmë nga I falë dhe ndihmë kërkojmë. Dëshmoj se nuk I takon adhurimi askujt me drejt përveç Allahut dhe se Muhamedi është robi I dërguar I Tij, paqja dhe mëshira Allah qofshin mbi të, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij dhe mbi të gjithë ata që I përcjellin me të mira deri ditën e Kiametit. Me lenin Allah si etikë e radhës për të cilën do të flas është etika e ziaretit. Ne dimë gjithë që ziareti ose vizita është ajo e cila I afron zemrat, e shton dashurinë edhe e kënaq Allahun Azza wa Jall. Nëse është vizitë për Allahun Azza wa Jall, nëse është një vizitë e cila të ka hajër dhe ka mirësi. Shtoja asaj ne jemi të urdhëruar të respektojmë lidhje farafisnore, ta respektojmë njëri tjetrin edhe ta vizitojmë njëri tjetrin. E këtë rast besimtari duhet që ta kupton që vizita ka etikën e vet, e ka rregullën e vet, e ka edukatën e vet. Jo që të shkohet në vizitë kur do ti, jo që të shkohet si do ti, jo të veprosh çfarë do ti. Ka rregulla që I ka caktuar shariati Allahut Azza wa Jall, me qëllim që njeriu kur shkoje ashtu siç I ka hije, të respekton ligjet e Allahut dhe të respektojë shenjtërinë e shtëpisë ku shkon. E në këtë rast me lenin Allahut do flas dot shkurtimisht për etikën e ziaretit. Gjëja e parë që Allah Azza wa Jall e cek, unë e cek do thot edhe më herët çështjen e kërkimit lejes. Ajetin Surën Nur, Allah Azza wa Jall thot ja ayyuhalladhina amanu, o ju besimtar. Thot li yasta'dhinkumul ladhina malakat aymanukum. Thot le të kërkojnë leje ata që në pronën tuaj, do thot janë qëllim për skleverit. Tash nuk ka sklever, mirë po mund që të kesh shërtor. Thot walladhina lam yablughul hulma minkum, edhe ata që nuk e kanë arrit ende moshën e pubertetit, thalatha marratin, 3 herë, në 3 periudha, në 3 kohë. Thot min qabli salatil fajri, para namazit e sabahut, wa hina tad'una thiyabakum min adh-dhahira, edhe në kohën e drekës kur rahatoni, kur pushoni, thot wa min ba'di salatil isha, edhe pas namazit të jasis. Këto 3 koha që janë cek këtu, këto 3 koha ta bën me dije se nuk është mirë që personi të shkojë ta vizitojë dikën. Do thot para namazit të sabahut, në periudhën e drekës edhe pas namazit të jasis, përveç nëse personi ka nevojë ose është I thirrur në drekë apo në darkë. Për arsye se është kohë e pushimit. Është kohë kur besimtari pushon, rretohet, qetësohet, nuk dëshiron ta ngushtojë askush. Prandaj në tokat islame, nëse shkoni keni për me pasën periudhën e drekës, nuk shef njeri I cili shkon për me vizitu dikën. Kjo tena mujtët me ndodh. Se tena nuk ka kohë, as nuk tregon, as nuk lajmërohet, veç kur ta shif se dera. Edhe problemi është se kur vjen rreth 5 orë. Ai ka në periudhën e pushimit shembull. Është kohë e drekës, do njeri moratu më pushu. Edhe ti tash kur vjen në periudhë ku ti të vjen ndar, mi thon jo, ai nuk e merr vesh. Prekët, e shka me bë tash unë, tash më ndej do thot me orët e ti. Edhe pse ngushtohesh, edhe ja prish krejt rrinin e shtëpisë. Po ballon ti kishe pas tregu para prakisht. Mirë po është prej mençurisë, para sabajt, mos I shko. Mas drekës mos I shko, sa shko e pushimit, edhe pas namazit e jacis mos I shko. Për arsye se këto janë kohra kur njerëzit pushojnë raton, dojnë me ndet me familjen e vet. Kur nëse të ka thirrë në sill, nëse të ka thirrë në darkë, nëse të ka thirrë vet keni punë nuk është problem. Mirë po, nëse nuk të ka thirrë fare, dëshiron thjesht për me shku me vizituar atëherë ndalesh, edhe atëherë në këtë rast nuk shkon kohra qira. Argument për këtë ke vet pejgamberin Allahu xhel. Ka shku tek Ebu Bekrin kohën e drekës. Edhe kur e ka pasha thot nuk është tradita pejgamberit Allahut ta vizitojnë këtë kohë, ka pas diçka. Ka shku pejgamberi Allahut ta lajmëroje për shkak daljes së tij për Medinë që shkon hijret. Ka qenë domosdoshme, nevojshme. Edhe ka ditë se kur e ka ditë që nuk ka tek Ebu Bekri në atë kohë. Më herët, s'ka qenë do tradit. Se dihet në atë kohë pushojnë. Edhe pasi ka shku ka diçka. Edhe ka lajmëruar pejgamberi Allahut se urdhër që të largohen nisën për Medinë. Ibn Abbas I thot kur ka shku do thot për me kërku ilm, kur ka shku ka qenë koha e drekës, çfarë ka bëjë Ibn Abbasi? A ka shku me trokit nder për mi thonë, ka marr ders, ka marr pyetje? Apo, ka marr pyetje me vet. Se tena nuk ka problem, edhe në 3 natë të shkru. Ti shekon dërizor, nuk ka problem, po kanë debatu njëri me tjetrin, debatojnë, edhe se një kanë dalë fije për shkak debateve dhe takshimi çfarë po thotë ti, çfarë mendimi ke? 3 natës. 2 natës. Nuk ka punë domosdoshme. Ai mujtot me prit. Ibn Abbasi çka ka bë? Ibn Abbasi ka shku te dera, e ka marrë
petkun e tij e ka shtrin. Edhe ka rënë me pushu para dere. Ta prite që të dalë. Edhe thotë më ka rashtu pluri i shkretinës, nxet i madh, çashtu ka net. Ka dosh in me mordije. E çfarë më bë tash me trokit ndër kohë e pushimit, ka qenë duke pushu sahabia, edhe kanë det ashtu edukat. Madje kur kanë dalë sahabit, kur e kanë po, i kanë thonë ti, Abdullah ibn Abbas, pse s'na ki trokit, pse s'ki kalluar se ki ardh. Ka dikushije, vlera jote kush është. Mirë pa ibn Abbas edukat, s'ka prej do thotë. E këto janë argumente që këto tri kohra besimtari është mirë mos me shku. Nëse do thotë janë kohra kur nuk ka nevojë do thotë që të shkohet aty. Çështja tjetër është e më e mira që kur shkosh në dokundit ta përmirësosh niyetin tënd. Ripërthrije niyetin. Pse? Bane për Allah. Nëse shkon me bo zjaret dikan, bane zjareti qëtë për Allah, pa mos pas asni interes. Parasysh se shpërblimi i këtij zjareti do të jetë shumë i madh me lenin Allah. E dini hadithin që transmeton e Borera, ku e cekë dhe thotë që pejgamberi Allah tha për një njeri, i cili është nis ta vizitojë vllahun e tij. Edhe rrugës Allah e dërgon një melek në pamjen e njeriut. Do thotë që melekt mund që transformohen në pamjet njerëzve. Kjo është do thotë veçori e tyre, Allahu ka mundsuar një gjë të tillë. Allah e dërgon melekun në pamjen e njeriut, edhe e takon, i thotë ku po shkon, thotë po shkoj te filani. Thotë pse? A ke ndonjë nevojë? Ose atë ka bë diçka? Edhe po shkon për këtë, ose e ke nevojë për diçka? I thotë jo, s'kam kur gjë. Thotë po shkoj për Allah. Vizita ime është për Allah. E çfarë i thotë? I thotë meleku, thotë unë jam i dërguar i Allahut tek ti, jam melek, thotë dhe kam ardhur që të lajmëroj që Allahu të don, ose Allahu të don ashtu si ti e dashte vllavin tënd për Allahun azza. Mirë po, kush e bën një gjë të tillë? Allahu me dasht. Është punë e madhe. Allahu me dasht është punë e madhe. Kur don Allahu ta ngrit emrin. Kur do Allahu të mëshiron, kur do Allahu të bekon, kur do Allahu të jep të mirat, Allahu të udhëzon, kur do Allahu të jep xhenetin, edhe në dynjën e ahiret. E për me dasht Allahu çfarë po dash aty për me bë, kur shkon për me vizitu vllavin tan musliman, e ripërtrin niyetin tan. Edhe niyetin e ban do thotë që qet niyet për hir të Allahut azza wa jall. Niyeti qet do thotë i pastër. Innamal a'malu binniyat. Vepra shpërblen sipas niyetit. Nëse zjarreti jot është për interes, atëherë mbetet për interes. Nëse zjarreti jot është për diçka e cila është për hajër për misi, inshallah mbetet ashtu. E prandaj shfrytzoje ripërthrije niyetin tan. Etik tjetër është kur shkon për me ndet mos rri me orë tërë, nëse nuk ka nevojë. Shkon për me ndet mos e lo pronarin. Shkon për me ndet mos shko tash i ul, sikurse disa si të vinë shtrien, kanë për mi kom cigarën edhe çaj derisa përfundoi krejt çaj. 3 orë, 4 orë, pastaj prej te ti bie pak me flet, çohet habuk edhe shkon te qetri. Gjithë ditën ka njerëz të tillë. Ata s'ka shaka me bën, njerëzit do thotë merren me gjëra të kota. Kjo nuk është ziaret. Ke shku për me vizitu dikan 5 minuta, 10 minuta. Nëse e ke afër, nëse është larg, atëherë do thotë ka mundësi për me ndet, nuk është problem se distancë më e lartë. Pastaj vizitat mos bëjnë shpesh, ditë për ditë më u bë monoton. Vizitat le qenë pak më gjatë, një herë njoftë, një herë 2 njoftë, varet do thotë prej afërsisë që e ke. Nëse e ke shok për Allah, nuk do të thotë që ti tan ditën të rish me ta, ose ditë për ditë të rish me ta, se nganjëherë edhe ajo të lodh, edhe ka mundësi për me ndodh problem mos marrëveshje. E dashuria nëse është për Allah do të mbetet me lenin Allah. Zemrat afrohen edhe nëse trupat janë larg. Me po zemrat afrohen njëra me tjetrën. E në këtë rast do thotë dashuria nuk humb po shtohet, se kur përmallohesh për vllavin tënd shtohet dashuria për ta. Ama kur e shef ditë për ditë ka mundësi mu larguaj dashuri. E prandaj do thotë her pas here. Her pas here vizitat i bani njëri me tjetrin. Edhe ajo që është më kryesore, nëse nuk ka nevojë për mendet shumë, atëherë do thotë nuk rri shumë. Etik tjetër e radhës është do thotë etik që kur shkosh në shtëpinë e tjetrit ta ruash syrin tënd nga nderi i tij. Kur shkon dokun, ruaj syrin tënd. Ka mundsi nganjëherë dalin do thotë gratë. Ule shikimin tënd. Ule mos i shiko. A shmin pranari do thotë që unë kam shku për ty, vi për ty, nuk vi për tjetër. E do thotë që është mirë, ai vetë fillimisht ta di, por nëse dalin ato, edhe ai nuk i di rregullat, ule shikimin. Ule shikimin edhe mbylli veshët tua kur është në pyetje dëgjimi i zërave ose dëgjimi i muhabeteve që bën në shtëpi. Se ka mundësi me dëgju muhabete duke bën. Ka mundësi ndoshta kanë diçka midis tyre. Mos mbylli veshët tu. Mos dëgjo. Nëse ke dëgju, mos e përhap.
ruaje fshetësinë të cilën e ke dëgjuar do thotë ti brenda. Pastaj nëse hyn brenda mos e rrit zanin tan, që të marrin do thotë ta dëgjojnë krejt anëtarët e shtëpisë zonin tan. Ule zonin edhe fol do thotë me thjeshtësi, edhe fol do thotë me modesti. Nëse shkon me fëmijë, mos e lë fëmijët me kallë shtëpinë. Se kur vin musafir vjen me fëmijë po shbien ta kallë. Do thotë kur shkon më thoj Alman kur inshallah nuk vin. E do thotë për mos bëj puna deri këtu. Ma mirë është i mëson fëmijët i ul. A është me të vërtetë që fëmijët tonë sot janë më problematik, ama është mirë do thotë me gjetni metodë ose fëmijët funi fut mos i marr nëse ka mundësi. Nëse nuk lipet, nëse nuk kërkohet nevojë për më marr ata atje. E do thotë që është mirë do thotë fëmijët më marrin mësu. Për edukatës është nuk pëlqet ose nuk duhet, nuk lejohet me dal imam në shtëpinë e tjetrit, pa lejen e pronarit. Ose nuk lejohet për me e ul në shtratin e tij ku ai ulet ose flen pa lejen e pronarit shtëpisë. Prandaj thot pejgamberi Allahu azza wa jall. Thot për imam le dal ai i cili është më i lexuari për sa i përket librit të Allahut, do thot më shumë di Kur'an. Thot nëse janë të njëjtë, thot atëherë ai i cili është më i ditur në sunet. Nëse janë të njëjtë, atëherë ai i cili ka qenë më i hershëm në xhiret, në migrim. Nëse janë të njëjtë, atëherë le të shikojnë mosh, cili është më i vjetër ai le të dalë. Thot pejgamberi Allahut nuk bën ose mos dalë imam ndonjëri në shtëpinë e tjetrit, nuk bën me dal. Edhe mos ulet në shtratin e tij përveç se me lejen e tij. Do thot imam Nevavi, kuptimi i hadithit është ky. Nëse ti je pronari i shtëpisë, pronari i mezhlisit ose imam i xhamisë, nuk lejohet me dal askush imam pa lejen tënde. Ti je më meritori aty, pavarësisht nëse vjen imam i haremit. Pavarësisht kush është. Kanë ardhur lexuesit më të mirë, imam më të mirë. Nuk lejohet me dal imam pa lejen e imamit i cili është në xhami. Nëse imami i xhamisë jep leje mirë, nëse jo, ai fal namazin. Edhe në shtëpi. Nuk lejohet ndokush me dal imam, pavarësisht se kush është. Pozita e tij që është pa lejen tënde. Ti jep leje, ai del. Nuk jep leje, ti del imam. Edhe nuk lejohet me ul shtratin tënd. Ku ti rri apo fle, pa lejen e pronarit shtëpisë. Merr leje, qep leje, ulesh. Nuk qep leje, ulesh vend tjetër. Nuk ka problem. Kjo është do thot prej edukatës do thot muslimonit edhe edukatës do thot besimtarit. Ajo mira që është kur shkon dokush kur vjen dokush për me ziaret, është mirë që kur dalet ta marrish ta përcjellësh deri tek dera. Jo ti mendet mrena, ai ulet ose ti në fakt je ulur, ai thot po shkoj del na për shpejt ti rri mrena. Ai del as nuk merr leje, as nuk e përcjell, nuk e di se çka ka. Edhe e treta, kjo nuk është për edukatës të mirë. Për edukatës muslimonit është do të thotë që ta përcjellet deri te dera. Kurse për edukatës atij që e ka vizitu, është mi thonë Allah shpërbleft për mikpritjen që ma ke bën. Edhe për këtë vizitë, edhe ti thua ti Allah shpërbleft për vizitën që ma ke bën, edhe ban dua do thotë për ta, që të ka nderuar, të ka respektuar, të ka dash ka ardh. Mos e pas dash nuk viket e ti. Kur e do njëri vjen, kur nuk do nuk vjen. E të ka dosh, ka respektu, të ka nderu, del të dera e përcjell, edhe do thot me këtë e përshëndet edhe ban dua për ta. Kjo është kuptimish për sa i përket do thot etikës së ziaretit ose etikës do thot të etikës së vizitave. Elus Allah azza wa jall, që Allahu na ban nga ata që i vizitojmë dhe na vizitojnë, dhe elus Allah që të jetë për hir të Allahut azza wa jall. Wa qulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin.